Rikthehet paniku nga tërmeti në juglindje të vendit. Lëkundjet e forta u regjistruan në orën 6:26 minuta, ndërsa ato zgjatën pak sekonda. Kaq mjaftoi që banorët të linin banesat e tyre. Epiqendra ishte fshati Miras dhe autoritetet thanë se tërmeti me magnitud 5.2 shkallës Richter bëri që lëkundjet të ndjeshin edhe në zonat përreth. Edhe ky tërmet nuk kaloi pa dëme për ata banorë, shtëpitë të cilëve ishin prekur edhe më parë nga tërmetet e rëna këtë vit. Unë dua shtëpinë, nuk dua as parazje, të bëj shtëpia dhe... Të pëmërin nga tre muaj. A sigur shkanë venar, ka të muaj të një nga tërmet i dytë. Po ky ishte mirë ndë petë parit. Ja ku e shpura këtë djallën. E shpura për shpi, të gjitha që ishen të haprat, të ashi janë më të mlatë. Si pas kryetarit të bashkisë dhe volit, Eduard Duro në Vidohov janë 5 shtëpi të dëmtuara dhe 4 të tjera në qafzez. Nga qershori këti viti në rajonin e Korçës kanë rënë disa tërmete, të cilat kanë lënë pas dëme të shumta materiale, por fatmirësisht jo viktima.